Kush është artistja femër më e mirë shqiptare? Artisti? Këngëtarja femër më e mirë shqiptare. Kosova? Kosovë. Muzik. Si jeni, jeni mirë? Mirë ti? Mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? E, Gjermanisë. Gjermanisë. Je i Kosovës, jeton në Gjermani? Po. Në cilin vend? E, Hanover. Në rregull. A po më tregon tash se sa ke ardhur në pushim? Se sa jam këtu? Po. Se 3 javë. 3 javë dhe sa ditë kanë mbet? 2. E, 2 ditë. Po. A po më tregon qysh i ka lënë këto ditë të fundit në Kosovë? E, dal me shok, hajnu, pinu, që se sene, po. Në rregull. Unë jam për pyetjen. Kush është artistja femër më e mirë shqiptare? Artisti? Këngëtarja femër më e mirë shqiptare. Kosova? Kosovë. Muzik. Femër, femër. Femër. Tuna. Tuna. Hajde na tregon ndonjë projekt Tunës që e din. E, se di kështu, valla, në men. Asnjë këngë. Jo, men se di kështu me një po, ama në men se di. E qysh ka mundësi këngëtarës më të mirë nuk ja din asnjë këngë. S'di, valla. Po të muzikut, masi e përmende, E, e di me Loredana. cila është? E, Bonnie Clyde. Bonnie Clyde. A mundesh me këndu ndonjë refren edhe me përshëndet muzikun përmes kamerës sonë? Can you come, bro? S'di shumë mirë me fol. Që? Me knu, a din? Jo, s'di. Një refren të shkurt. Që ati projekti? Cila është? Se s'pe di, s'po më kujtohet. Po s'di, valla. Nuk e din. Mm. Naj këngë tjetër çfarë e dush, a e din? Hajde edhe gjermanisht nëse nevoja. Gjermanisht? Po. Repa në gjermanisht, se. Po. Sosa la M. Naj këngë ti? La Shafte. A mundesh me knu një refren? Apo jo? Jo. Në rregull, përshëndes. Kalon mirë, respekt. Të.